Gjatë kthimit nga Bruxelles, kryeministri Rama është ndalur në Itali, ku vizitoi konsulatën shqiptare në Milanën. Ai pa nga afër ambientet e reja të këtij institucioni, përmes një shërimi në Facebook, i shoqëruar edhe me foto nga brenda konsulatës, shefi i qeverisë shkruan se për një herë të parë, pas një çerek shekulli, është çelur një kapitull i ri i shërbimeve konsulore për qytetarët. Sipas tij, tashmë kanë marrë fund radhët e gjata dhe shërbimi kryhet brenda 10 minutave dhe në kushte më të mira.